Hej, përshëndetje miq dhe mirë se erdhën në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do ftoj një 37 vjeçar, ai quhet Marcel Koçi, i cili vetëm përpara disa kohëve ka qenë live me mua, ka rrëfyer jetën e tij dhe ka treguar se si kishte zbuluar në moshë madhore se ishte një fëmijë i birësuar. Unë dua në këto momente të kujtoj momentin që ai ka hyrë live dhe ka bërë denoncimin. U ngrit në këmbë dhe tha: "Miq të dashur, ju tha të tërve, baxanakve të tyre, kunatave që ishin të mbledhur të tërë në shtëpi, dua thatë ju them historinë e djalit tim", tha. Edhe në këto momente do më falë se jam qik me emocione, ndihem qik... Ti besoj. Për historinë time ndihem qik... Është normale, i dashur Marcel, është normale që të përjetosh këto emocione kur kujton, po lëton. Do më falësh. Do më falësh. Edhe më tha pranoj, e pranoj tha, edhe dua të them të vërtetën tha me dorë në zemër tha që Marceli është i birësuar në ne. Unë mua si ku më ra shtëpia në kokë, si ku më ra tavani në kokë. Mirë, këto ishin disa momente kur Marcel Koçi, 37 vjeçari, ka qenë live me Odetën dhe videon të cilën në kam edhur në kanalin YouTube e kanë parë dhe prindit birësus të cilët janë irrituar, janë mërzitur, janë lënduar kur kanë dëgjuar të birin e tyre teksa i ka folur për fëmirin, për padyshim dhe për prindit birësus. Nëna e tij, zonja Lavdije, kërkon që të jetë live me Odetën për treguar momentin kur birësoi Marcelin vetëm 6 muajsh në shtëpinë e foshnjës në Tiranë dhe deri momenti që djali doli nga dera e shtëpisë dhe nuk e kontaktoi më nënën. Çfarë ka ndodhur? Do na i tregoj zonja Lavdije. Lavdije, përshëndetje nga Tirana. Përshëndes edhe unë në Athina. Ti e ke parë momentin kur Marceli, djali jot, ka qenë live me mua? Po. Dhe ka kërkuar prindrit e tij biologjik. Po. Por çfarë ka ndodhur mes teje dhe djalit tënd? Pse nuk keni më kontakte sot? Të tregoj një histori komplet të djalit tim që e kam rritur një thelmishi. Unë fëmin e kam marrë në shtëpinë e fëmisë të Tiranë. Ati e kemi bërë gjitha dokumenta, kemi vatë me burin tim, ishim të ako që të minim një fëmi, të dy burë e grua. Vatëm, i quam dokumentat ati, si pas ligjit bërëm edhe neve. I quam dhe komenda, morëm të do drejtorishe e shpis fëmish, në adha sa dhe komenda të tjera, të dhe të bërë një punë me gjyqë, sa pa bërë gjyqë nuk të japë fëmiju. Si pas tregu, i bërë vatëm në gjyqë, i bërëm dhe komenda në gjyqë me gjitha, sa pa da vendimi gjyqë, sa nuk do vishë ta mashë fëmijë, sa. Do vishë ta shikosh fëmijë, do janë, që shikosh fëmijë, të ju i fëmija në zemë, që është fëmija jote. Vija me burin tim, zdo jashtë, vija që ku janë fëmin time në tjera. Desa doli vendimi. Doli vendimi në gjokata, në aresti lushnjës, vata si pas dokumenta, vata ati mora fëmin. Marcel Koç, unë e ka marrë në moshëm, afstoj një vjeç, e ka marrë të vokën fëmin. E ka mrejtur, e qoja në cedët, e qoja në kopërsh, se ishim burë e grua në punë, nuk kemi patë në shqeqime asë buri me mua, asë me buri, kemi kaluar, ka matë si qift që kemi qenë. Vazdoj Marceli shkollë në Shqiprit, pasaj si pas gjene që hapo rrugët e migrimit, herëdhëm këte dhe neve, me buri, me djarin. E dashu Lavdije, të lutem, dua të të pyes, në momenti që ti e birsove Marcelin, mësove diçka për prindit e ti biologjik, kush ishte nëna dhe babai? E di gjithë historinë. Po. E di, na i kanë thënë emrin e të jatit, emrin e të jemës, ka i na kanë thënë, nuk na ka thënë gjërat të tjera. Mund të mi thuash si që? Emri nuk ja kam dëruar, emri që i kam ven prindit e vetë, nuk e di se ko që ka ven emri, atë emrë ka. Me di kej që ndëru një emri. Por nëna dhe babaj si që eshin? Nëne babajt, baban e që e Luan. Po, Luan. Maman e që e Mbarime.
Nga janë prindrit biologjik të Marcelit? Nuk e di se nga janë, nuk ta tregojnë e vetë se nga janë, nuk ta treguan gje, po nga thanë që baban e quajnë Luan, maman e quajnë Barimi, e kam bjemi Karamani. Karamani, po? Po, këto dimneve, nuk dim gjera të tjera. Edhe të atlitin, edhe emën që vatën në gjukatë do t'ja ndërosh, emën fëmis t'i vesh emër tjetër, jo, nuk t'ja ndërë, atë emër që i kam venë, atë emër do mbaj. Atë emër ka. E kuptoj, por gjatë kohës që ti e more Marcelin dhe rrite, dikush nga prindit biologjik ka ardhur, është interesuar? Jo, asë një. Sa vati djali im që është 37 vjeç, nuk ka ardhur njeri që të interesojsh për të fëmijë kush e mori, kush nuk e mori. Nuk është interesuar asë njeri nga prindit e Marcelit. Por vendlindja e Marcelit, çfarë qyteti ka qënë? Nuk e di vendlindja, nuk e di, nuk da treguan neve. Ne të vedum të heme da treguan. E emin e ti hemës të jati dhe në tha që nuk e ka maman, kajta tha. O ti beni punët me gjyq, kajta tha dhe neve vazhduam si pas regulli, si pas ligjit. E kuptoj, Lavdia, unë duat të pyes, pse nuk e more guximin t'ja tregoj e këto gjëra Marcelit kura ju rrit? Ke pasu frik? Unë fëmin, që edhe aktu në Greqin e kam pa të fëmin të boku kërë, fëmija ime kërë ka adhu Marcel Koqi këtu në Greqin ka qenë 9 vjetës. Ku kam ardhurën, edhe këshu unë fëmin e kësha të vogël, nuk i thosha do të fëmis që si jam unë në ime, apo se shë baba e jotë. Fëmija si pas regu, si pas legi, thuet ku vete në moshën 18 vjeci që ta marri vesh. Mirë, nuk është e thonë që të vetë 18 vjeç që ta marri vesh, ndoshta kur është i vogël, mësohet me atë fakt në ide, ndoshta është më mirë, por ju kështu e keni menduar, por kur vati 18 vjeç, pse nuk ja treguat? Ku vati moshë 18 vjeç, djali me mori vesh. Djali me mori vesh e djali im punote tek peshku, po. Në një magazin të peshku. Atje përnoj, mori lene e lejës, edhe tha, mami tha, të vetë andeta në njëzit e tuna, një prit e tuna se la njëta me qësë jam e lejë, qko, thështë, qko, be lejën ati me njëzit e mi, thështë. E kam dërguar, djalin tim e kam dërguar në Selanik. Po? E kam dërguar në Selanik, i bëra një valizë me robi, dhe ashtë dhe lejë po dhëtin, të kishtë një lejë me vetë, dhide për një kafe për një një andeja. U shikoj, iku djali për bukuri, u takua me maman, u takua me baban, ku kësye me edhi tjetër fytyr. Se nuk dhja gjësën që a kështë të gjona në fëmit e djalit vlajtim, në vajsa e djalit vlajtim në njim. Unë e tërgova të një pijim këtë kalorë një ditë pushim, faqë ishe nuk e dhise që a i sfanë djalit ti, herri, nuk më tërgonte, vedhëm se rritë i përzitur, rritë si i ftofur, i thosha kemë me mami nuk kam gjenë, nuk më tregonte, arsye. A i ishe moshë 7-5 vjeqën, 7-5 vjeqën i gjysën. Lavdia. Pasaj në foli, më tha, mami tha, do më tregoshta një të vërtetë. Qa e thashur, që ka marrë veshta në fëmit, e një pitenë, që usë jam djali jotë. Pse në drejten atë ty u mërzitëm një qikë. Por, prandaj unë të pyeta, pse ti nuk ja të rëgove vetë, por ja të rëguan të tjerët? Jo, por, këtë vide në moshë. E djecë, a ishe 7 djecë. Si e priti Marcelin, si e priti Marcelin kur zbuloj të vërtetën që ti ishe në Nabirsusa? Edhe unë, që thotë Marcelin, Marcelet të jam grumulluar njerëzit tëtë për 20 vjetori, nuk ishe 20 vjetori e jo. A ty ka gënyër realim. Nuk jam fjatë të vërtela që ka folë Marceli atyja. Janë një fjatë gënjeshtra. Ku morën vesh për Marceli, unë kam ledhë, kam patë vlantë tim këtuja, po vlantë të një nuk e kam se më ka vdeku, kam patë vlantë tim e dy motët. Me burat e veta, dhe këto kam ledhë në shfintime, dhe i kemi diskutuar më apete të djalit. Dhe i tha, i tha jatë,
babi të manë nuk të mosh, të kemi manë nuk të mosh, të berë fëmin tonë, dhe të regun gjithë historinë e fëmisë. Dhe regull ta, pra djallim ta, unë ta, gjumë ju kam nene dhe baba. E kuptoj qartë. Nuk ju e poshë, pra. Nuk ju e poshë, unë Marcel Koçin, që në moshën 20 vjeqë, unë e kam patë djallë Flori. U them Flori, Flori. E kam patë atë djallë. Që në moshën vëgëllit, dhe në moshën 20 vjeqë, unë e kam patë djallë Flori. Në respektonte, në bënte, her mami qake, her babi qake, ta vëki një mua, në shdo gje. Ku mori vedë, më tajnë që përnode dhe djallim, e mori dhe vedë për të afrua sa më shumë djallim tim, i ka u dëgëtua më bure grua, me që se djallim përnode të peshku, në magazin të peshku, i mori me dhe një makin. Lavdia, për të bërë i qepin djallit. Lavdia, në momentin që djalli e zbuloj të vërtetën, Marceli e zbuloj të vërtetën që ishte një fëmi i birësuar dhe ju ja treguat dhe ja pohuat këtë gjë. I treguat emrin e nënës dhe emrin e babajt, Luan dhe Barime? Jo, nuk ja treguat në ato moment, nuk ja kemi treguat emrin e prindrit, dhe tha nuk kam, nuk më intereson, dhe se më intereson ti me babi që pëkini ma, që pëkini rritë në të mosh. E kuptoj. Nuk ja kemi se, nuk ka dhe ma beti, që të thejmë djallë shumë, se djallë ishe shumë i afrua me neve, ishe shumë i tashu me neve, në bandë të shumë afrua me neve, thonë atë djallë e kam rritë me gjallë trupi. Nuk e ka dhe nëna, nëna e kam batë dhe jatë e kam batë këshu opa opa, nuk e kam munguar asë gjithë djallë i tim, një për gjithë përë nuk e kam munguar djallë i tim. E dashur Lavdie, por qëfar ndodhi, pse ti sot nuk e marrëdhënie të mira me djalin. Sa tregoj unë se s'ka marrëdhënie. Unë me Marcel Koçi, ku ka qenë në moshë 20 vjeqe, unë i bera një fiova, djalin tim, e fiova. Tash, i, me i tërë se mori veqe si Shqiprinit e, si Shqiprinit e Marcel Koçit, tash ta marto, ta mbledh. Djali të afrojt sa më shumë me letë, të afrojt me të matot, të manusen, të afrojt akoma më shumë me nusë edhe me djali. Po në doli a natua. Se? Në doli, thot djali im, që thot e angërmëdhu njëzbë 20 vjetori, nuk ishe 20 vjetori atyja. Atyja ishte një kaset që neve po njëshim një nusë në koqa. Vela e mësi. E qajsh. Në momenti që ju e martuat djalin, qëfar ndodhi? Po, ja që ndodhi. Në moment që neve qëmë kasetë, nuk pa njeri me tjeti me antë kasetë, se mu se ishe Shqipëri, për në isha në Greqi, edhe i bërë me antë kasetë. Edhe rrë dakord, dhe djali i vërë dakord me nusin, edhe nusin rrë dakord me djalin. I bërë më gjitha tjetët, vatër në Shqipëri, me 13 prilë 2008 një kam vërë fjesën në Shqipërit, pasaj me 13 korik kam vërë dasën, kam anë nusë e na Shqipëria e kam përëtuja, e kam përë me lekë, atë e që s'kise dokumenta, atë e rikëshu në mandet. Berë me dhe dasën, po. E bera dhe dasën në djaliti, ja bërë kam anë si nene vetë, si ku isha unë nene atit. E preferojme kam anë si djaliti. Sa unë e mora dhe vogël, e a vitë me gjakë trupit, dhe si të mirë. Nën është ajo që të rritë, jo ajo që të lindë, e qartë, e kuptojë. Morëm edhe nusën, pas një jave nusëja në api pa gojën. Po dhe bënd e lafi me djalin tim. Aty isha dhe unë edhe burim. Në, përësështë e pozishë me djalin tim. Përësështë e djalin tim që, e, së më genjo fër mua të, se unë jam koçari, kam gja babajto, unë e di komplet i sorin tuaj, sa. Dhe sa, qa ka ndonë në shpinë tuaj. E u edhe unë si vjetën, se nuse ku më njofi me njërë, nuse më njofi mua si vjerë. E sa shumë i nuse, që kemi, sa shumë, pëse vëllë lafe me Marcelin, e sa shumë. Pase, kuna njërë ti neve, si vjerë, edhe si vjerë, ti njërë nuse ke. Nga më njofi mua ti, nga i di sekretin e shpisime, i di di sekretet e ju e ta. Se, kjo tha nuk është fëmija jote, tëse. E na edhe në debate,
Fillua sherët në shtëpit me djallin, ajo frynde djallin, djalli u zinë me mua, jo do iki, jo do be, po iki, thosha, do t'i këshik, nuk të mbaj me zorë. Po ta dishtë që mamaja të beri edhe babaj të beri gjitha to, të martova, të filjova, të bera me maki, me gjithë të mira dhe qitë me edhe shposh, more gruan edhe ode prinit posh, nuk bëjnë to. Ti po më tërgon që ardhja në shtëpi e nuses, solli konflikte dhe përçarjen me djalin. Po. Ti sa po ke që nuk flet me Marcelin? O, Marcelin tani një kote fune. Flisi me përpaj u inë me dinin, më shumë u zishin, nuk në respektonin ashtu si duesh. Si nena, apo si babaj, apo si virja, apo si vjera. Nuk në respektonin ashtu si se për respekt të me, gjithë atë nuk e vinë mre, hajde. U kisha shpinë, ti me kisha shpinë e vetë, i vija me rrasë në shtëpit. Por, sa ko u bojë që tani ju nuk flisni? Por, shumë e shtytë dhe shumë njësit e gruës. Në shumë e, kumë djani mua më të thyrë dorën, përdo që i kam gjishtë atë, motra jote. Marcel? Ka lene një mua me ekur. Marceli të ka dhënuar? Po, se vetëm nga grua, se nuk, i thoshtë e grua, hajtë të ikim, se nuk këri me anë këtu. Vini shenë të dy gure grua, dhe më dhe nuk se ime iste guri, edhe më shenë të dobrën. Nuk dite vetë më skem, po fusë e djali. Djali u zinë me mua, po se rindishe, kam dhe një muaj me e këtë keqen motra. Edhe ku ka i për e djali nga shpigja, që ka marra të robet, e kam bërra të rrugën, që përnoja këtu në Kifset, këtu në Greqin, të pastruse në Adogun, i venja lote mja ja, qësh miku këtë djallë, nuk e gëzova, e martova dhe nuk e gëzova, dhe më sot, nuk e me gëzova fare në Marcel Koçi, vetëm ofendime kemi, vetëm ofendime, në Marcel Koçi, edhe nuk janë të akot ato fjallë që ka thënë djallim, onë të akot janë, nuk janë këndështim, e ta gjej baban, e ta gje motër, e ta gje vlezit, me gjithë të mira, me dëshirët që ka i në zemrën e vetë. Zotit të ndimoj, po jo të shaj prindrit. Jo të thë të burin tim aty që babaj lotë bëjë gjozë. Nuk eshe vërtet. E kuptoj. Unë kam gogja burë. E kuptoj që... Babaj një kuptoj një lushje edhe një greqise ku shë shazis koqi. Unë e kuptoj. Nuk kam kur kudohën. Ju e një ndjerë keqë kure keni dëgjuar Marcelin, kure i ka qënë lajdu me mua. Ma shkeri, shkaktari, shkeri, eshme nga njëzit e gruas. Nga Jati, nga Jema dhe nga Lusja. Thunë, Marcelin e kam patë në Florid djallë. Që Marcelin për mua për nami, që do mos për mua. Ajë të më shikoj tani mua, të më shikoj ma tani se kam 5 vjes për ka pasë oratin tim. Ajë të më shikoj tani në rrugë, e zhe e qarë, në ke ka zemën e keqe Marcel Koçi. Marcel Koçi e shtynë të tjilë që u be kejt me prindrit. Ke 5 vite... Kena shanë, a vend... Ke 5 vite që... Ka pëndonë. Ke 5 vite që nuk fletë me djalin? Ka 5 vite që kam pasur ratin, zonje. Kam 5 vite dhe janë gjera të kota të ke fletë djali ima të që babaj lëzë bëgjost. Nuk është e vërtet. Edhe neve nuk e dimë. Se ka motra, apo ka vlesër. Se ka baban polis, se ka baban oficer. To janë gënjeshtët që ka përlu atyej. I janë shumë gënjeshtra. Vetëm një fjallë ka përlu të amën atyë të selanikët, po e ka esh fjallë në venda jo. Ajo po. Po fjallët e tjera janë nga përlu atyë, që të të i zetë i tjërë, usë kam bërë një zetë i tjërë, po kam bërë kasetën e fjesës, që të shikërë që të dy në fjesë, në vandë kasetës. Se ta njëzit e saj këtu ajo. E dashur, Lavdia, qëfar ndodhi atë dit që Marceli iku përfundimisht dhe nga jo dit, ka ngaluar 5 vite që ti fatkesisht nuk e kontakte me djali dhe mua më vjen keqë se ti e ke marë foshnje në shtëpinë e fëmijës dhe e ke rritur e ke bërbu. Kam dhe njëkën e trupi, zonje, kam dhe njëkën e trupi dhe fëmijë. Kam shqitu gjokën e trupin e koneve rogës, mos shqipojnë tani, se tani i mbajnë fëmi të hopa këtë, si kanë të gjitha kondita. Në koneve rogës, në njëre melja qumshin, katët të mëngjëzit zirat për qumshin, në njëre melja qumshin, në njëse melja qumshin, po do meja një lokume, të vija të natë, e të jahit ka djanit në gojë,
si bibirà. E a te poi vedo suiste. Non è come un diale in tv. Poi si va a pescare, non pescare in sì, che ti è mille famiglie ne vede. Fammi da noi, o ne aggiusce. Non può stare come sta con i famigli. Qartë, sepse po ma shpjegon marrëdhënien që ke pasur me djalin, por po tregon edhe konfliktet që ke me ta. Unë djalin tash, dhe në mosh 20 vjeqe ne kam patë Flori, në mosh 20 vjeqe, që ku u martua, edhe dhe me sot, është larguar shumë në neve. Unë duat të bëjdi qka të ky live im. Po. Unë duat të marrë Marceli në këto momente, besoj që ty të ka marrë mali. Nuk do se të zanë me Marcel, po që nuk do se është një rikë që më ka shakë, më faj që do fash një minutë më falë. Po. Me datën 29, tani në nëndohë, tani që iku që o Marci që iku, ka folën në TikTok, në ora 8:30 të darkët, dhe da diskuton të neve gjithë të jatë në greqishë. Marcel, më dëgjohën për shëndetje. Urdhro, për shëndetje të dëgjoj. Besoj që e shikon që jam e në nënë tënde në këtë live. Me sa shikoj po. Ke 5 vite që se ke parë që s'ke folur. Po. Ajo më të regoj, si të ka birësuar, si të ka rritur, deri momentin që keni pasur konflikte dhe ti e larguar dhe nuk i fletë ma. Po. A mund t'a di? Po si është e mundura që në person të tjerë mund të shprehet, edhe si mua kaq vite, nuk, përse unë të arrij deri këtu? Më falë, Odeta. Marcel. Një pyetje po bëj. Ti mund të bësh 100 pyetje, dhe unë do mundohem që t'ja përgjigje edhe unë që s'jam pjesë e familjes tuaj. Po, besoj se unë kam të drejtë të pyes diçka për... Pa tjetër. Përse të arri unë deri këtu? Pa tjetër, por unë ndjeva shumë keq, kur nëna më tregoi konfliktet që ke pasur, mënyrën si e larguar, dhe mbi të gjitha që aja ka përfunduar në spital, se janë thyer gishtat. Unë këtë histori nuk e di, të them drejtën. Marcel, po çka ka ndodhur? Pse ti nuk i flet në nëstënde? Si pa ka shumë, unë në sjarova dhe radhën e parë. Unë sjarova dhe radhën e parë dhe është nuk e di. Si nuk e di? Shumë probleme ka ndodhur që unë jam larguar në këta. Por ti e ke aty, për balë nënën. Qëfar të ka bërë ajo që ti nuk i flet më me gojë? Vetë kam pushuar së foluri. Njerë dhe më dyje dhe më thoshin që korçarja e ka bërë për veti, kjo e ka bërë njerës të nusës e kanë, i kam bërë shumë ashtu, gjithmonë hajshë me nusën time, gjithmonë. Të dhide unë, qëfar ka bërë bashortja ime, ndaj prindërve të mi, që edhe unë të di si të veprojë. Se ne kemi pasu një problem tu që bashkojshim, flisim një vit edhe rrinim 2 vit pa folur. Herën e fundit nuk po them se nëna ime ma ka hapur derën në çdo vështirësi time, nuk po them, ma ka hapur derën edhe nuk ja erdh poshtë. Se ka zot klar, edhe gjykon. Po duket sikur Marcel tia ke hedhur poshtë të gjitha tani. Ajo tha kam 5 vjet që nuk ja dëgjoj zërin. Nuk kam hedhur asnjë gjë poshtë, por ato që më ka hapur derën edhe rritjen time që më ka rritur deri në moshën 15 vjeç,
Dhe në moshën 15 vjeç, unë e falenderoj publikisht. E them edhe publikisht, nuk e kam problem. E falenderoj. Dhe në moshën 15 vjeç, nga mosha 15 vjeç e tutje, unë jam grënë me vetën time që kam punuar gjithë jetën time. E mi janë edhur gjitha poshtë. Kjo është si duke si kur e ke dashur një fëmijë, si kur e ke dashur me interes. Se ku ka qenë i mirë Marceli punon të qonë të lekë shpi Marceli, i qonë të lekë Marceli në shpi, ishte në regu. Kur u martua Marceli, pasaj u prejnë interesat dhe filluan konfliktet, pasaj dhe shere dhe shamatat pasaj kur u martua Marceli. Unë ka i dhjo dhe ta. Unë e di se ku birëson një fëmi, unë e di që ku birëson një fëmi, e birëson atë fëmi dhe i përgjigjesh ti sa ke mundësi. Ta mamë si nën edhe si baba i vërtet. E jo. Ose flasi Marceli, ato lafi që foli tani, se nuk janë fjallë të vërteta, se Marceli Koci është gjithë gënjeshtra, gjithë mashtrime. Marceli Koci, dhe në TikTok, datë 28 që doli tani, në ora 8 e gjysë të darkës, edhe në 7 e Greqisa, e shkua një njëzit në Shqip, mos fond keqë, për prindin e mos fond keqë, mos fond Greqish. Se të njofit që kushje. Marcel Koci nuk ka përsi të zemë prindit në gëllë. Marcel Koci, që se ka ndët e juve, do që të kërkoj prindit e ve, e ti kërkoj. Jo të shaj prindit që ka rritur. Ere pa që të gjej me djanin tim. Nuk të kam të gjurë në një, nuk të shaj në prindit që rritën. Edhe gjinjesa të ati, ku ka fillu punë e 15 vjeqë, ku të me grebu këtu mosh 15 vjeqë. Ona sa që ka përnua në mosh 7-5 vjeqë, e tu të ka përnua të peshku. Ta se aroma më avete. Marcel. Ta dhe Marcel Koci, mështë flasi kosë në kohë. Se ku usë më papaj, e le më roja motra ime, edhe sa e mojnë telefon motra ime, edhe sa Marcel, atë se ke papa në keqë, me zhjitë në gjallësa. Edhe djadi im e mori mesh edhe nuk edhi, po mori grua edhe vati në buzuk, me grua e vetë. Jo për papa. Marcel, sëni, ti... Bëndë të janë me zonja, jam së të reti bëndë, ta nash vesh ti për papa. Edhe mos a vishë. Pasa që u gënje njume që thotë në mora mama në telefon edhe në ku ka ma telefon muaj. A s'ka për një telefon, kam 5 vjet, nuk kam për një telefon. Po me nusë që kam folë, të ditë. Kam folë ka një dhe për një prafën që ka telefonet me mua. Marcel, po mi ndalovi. E qartë, zonja Lavdje, Marcel, ti ke vendosur që ti shkëputësh për fundimisht kontaktet... Të flasi për më kotë, Marceli, të flasi që të mërtet. Së u jatë nëmë, e kam rritë, kam dhe në gjakun e trupin, pra të këmi. Edhe prapë nuk e të keqen. E tjetë mirë me fëmijët e vetë dhe guran e vetë. Po të adisit s'ka e që da ime me njëzit e guras vetë, e gjithon mirë, e s'ka nevoj të flasë të uja. Mos i mojë tjerë, e mos të thote e që nuk e kam vrarru, mama, se më themi gjishtin, e dhe shumiraj, kam dhe dhe një mua me hekur, mos e gjenje, mos i më hodhë, që janë grua 65 vjeqë. Marcel, ke vendosur t'i shkëputësh përfundimisht kontaktet me nënën, me babajnë, me ata që të rritën? Pa. Po kjo është e rëndë, Marcel. Është vendosmëria ime e fundit që kam vendosur dita. Nuk është nevoja. Për çfarë arsye, edhe po fik duhet të bëj unë pyetje apo nuk e di. Çfarë fitimi kam unë që të them unë gënjeshtra? Jo, çfarë fitimi ke ti të mos i flasësh nënës dhe babait? Marcel, ata të kanë. Po e kuptoj. Njëzën nga një temë në një temë, gjithë sa thamë në përgjitja e fundit, pa që letërime me njështë e gruas,
Në ata është mbledhur. O Marcel, të lutem tani, gruaja ka vendin e vet, nëna ka vendin e vet, babai ka vendin e vet. Tani të lutem se ti je i rritur. Gruaja është grua. Padyshim është gjëja më e shtrenjtë për ty, se ke lindur, ke sjellë një fëmijë me atë, por dhe nëna dhe babai kanë vendin e tyre të rëndësishëm në familje. Një minutë, Odeta. Edhe unë kam kaluar shumë ciklete, me që kam kaluar shumë ciklete babai, se vetëm në kjo fjalë mbahen shumë kohë. Shumë kohë vetëm në kjo fjalë mbahen. Edhe unë kam kaluar shumë ciklete si çdo njeri që i di vet hallet e tija. Më kupton? Edhe unë kam kaluar shumë ciklete. Mirë, unë si fëmijë, ti si prindër, pse nuk vjen ta çash derën e të thuash, o birë, unë erdha. Po ke palu nuk pritet, të lutem, më prano, përse nuk ke kontaktuar me mua pa bizetosh këtë çështje? Për para se t'ja kërkosh... E ke pasur ti, e ke pasur problemet, vetëm ke pasur vetëm e njërës të tu, vetëm të flasër sa ndi, sa këti, Marcel i këshu, nuk si e Marcel i këshu, nuk si e Marcel të lutem, për para se këtë gjithja kërkosh nënës, pëse nuk erdhe dhe e qave derën të futesh e të kërkoj djalin, ti vetë e ke bërë, e ke qarë derën dhe i ke thënë ti e nëna ime? Nuk të braktis? Jam shumë i dëshpëruar në anën e tyre ti, Odeta. Jam shumë i mërzitur në anën e tyre. Odeta, nuk jam rritur si çdo fëmijë, Odeta. Më falë që po të shprehem kështu. Jam shumë i dëshpëruar në jetën time. Por pse si e rritur? Okej, unë e kuptoj që ti je një fëmijë që ka praktikuar nëna dhe babai. Jam një fëmijë që nuk duhet të rritet çdo fëmijë, Odeta. Si në Shqipëri, si në Greqi, me vojtë jam rritur, Odeta. Marcel. Gjithsa më thot bashortja ime, të lutem, shkonë në nëna jote dhe në babaj jote. Marcel, të lutem. Edhe i them, jo, për mua kanë marrë fund ata dy njerëz, ata dy persona. Edhe nuk më intereson fare, edhe nga njerëz të mi, tezet, halla, kushurin, cish më kanë edhur poste, nuk më flet njeri, bravo ju qoftë, se e ka njeri, unë s'jam gjë për ta. Iku, kaloi, çdo gjë dhe ta. Marcel, nuk jam gjë për ta. Po jep disa deklarata goxha të forta që ndoshta nëse unë do rrit të flas, do bësh pishmën këtu në telefon, nëse do flas shumë hapur, do t'i mohoj të tëra. Do t'i mohoj të tëra. Sa të them tjetër unë? Jo, unë të them unë vojtjet e mia, të them unë që jam goditur nga babai. Përse nuk i kam sjell lekët e punës në shtëpi? Prezantuaj se edhe tezën time? Në shpinë e tezës time? Si mund të rritet një fëmijë, Odeta, në Evropë, në Greqi? Para se të hynte në Evropë Greqia, si mund të rritet një fëmijë? Unë e di që emigron një familje për një jetë të ndryshme, për një jetë më të mirë, për fëmijën që ke birtuar. Marcel, ty të ka munguar dashuria nga nëna dhe babai? Dashuria tashi, po tashi nuk më mungon në, Odeta. Jo, unë e di që ti je i dashuruar. Ty të ka munguar dashuria nga ana e nënës dhe babait? Shumë herë kam pasur ngrohtësi, Odeta. Shumë herë kam pasur ngrohtësi nga mamaja. Edhe nga babai, nuk them se s'kam pasur ngrohtësi. Po jam rritur shumë gabim me këta prindër, Odeta. Kë quan gabim, Marcel? Shumë gabim. Kë quan gabim? Shumë gabim, edhe në anë e tyre, edhe nga anë e tyre, që unë jam rritur gabim në anë e tyre, edhe unë vetë, si Marcel, e pranoj dhe gabimet e mija që kam bërë në jetën time. Nuk them që të kam bërë gabime, kam bërë dhe unë gabime. Marcel, mund t'i arroni këto gabime dhe të falin njëri tjetrin dhe të rikëtheni si dikur, është e rëndë. Të braktisësh dhe t'i kthesh shpinën asaj gruaje që të mori një vjeç nga jetimoria dhe të rriti. Jo, nuk më intereson, Odeta. Nuk falet asnjë gjë, Odeta. Sepse jam persona që të njëjta gjëra do përdorin sa herë. Jam shumë i dëshpëruar, Odeta. Unë nuk desha që të arrija deri këtu. Le ta themi në kllap, le ta themi në kllap që në dy prindër të mrekullueshëm që ajdi këtu mërë djallë, tuk historia jote, ti e ky, ndash nga prano, ndash mos nga prano. Përse nuk e kam bërë këto veprime? Lavdje. Kush jam unë në 38 vjetë? Të lutem, Marcel, ndoshta unë nuk dua të flasë më shumë se ç'duhet, por frika... Këto janë që dëshpërohem. Të lutem. Kryesorit që unë dëshpërohem. Në mosha 20 vjetë deri më sot,
I thënë 17 vjetë, përse mos të di unë kush jam? Nga mosha 20 vjetë dhe në mësot? Lavdje. Nga drejtë unë kush jam? Lavdje. Nëse ti dëshiron, nëse ti dëshiron, nuk të detyroj, mund t'ja thuash djalit tënd si quhet nëna dhe babai biologjik. Nënën e babai ta zanë zonje, e ke aty dhe e digjej. Jo, nëse ti mund t'ja thuash nga goja jote emrat, si quhet. Jo, djali i, se shumë e digjoj, edhe shumë po flet, që i përgjit në nënën poshtë, për jetë babam poshtë, se nuk ka ku të masin koqi me neve, mos të gënjej, se unë kam komplet fisin të tu, edhe njofi të gjithë, se kush në shazis koqi këtuja në Greqi, shokët apo tetin për tetin. Lavdje. Mos të gënjej, Lavdje. Të dhe një të mërtet, me mami, Lavdje, të lutem, të më falës për lapi që kam fondu, të më falës, po tani, unë gjitoma dhe gabova që sashtë të lape. Lavdje. Dhe ne apranoj gabimi që ka bërej, si prindër që jemi. Më së thote, jo nusja, jo, unë s'kam së të përnu se varë, se gjysheri nga prindit asajt, se ta e morë vesh që ku qamë në kasetën, e morë vesh që si shim prindit e masetën. Lavdje, Lavdje. Të lutem. Lavdje. Lavdje, të lutem. Unë nuk dua të hy në marrëdhënie tuaja. Ma vjen keq që keni përfunduar kështu, që jeni ndarë. Marceli realisht ka të drejtat e plota të di kush është, nga vjen dhe kush janë prindit e tij biologjik. Ti në këtë live që je me Odetën, mund t'ia thuash nga goja jote si quhet nëna dhe babai biologjik? Emra të cilat mi the pak më parë dhe mua? O ti gjeve, e ti gje baban, e do që e ndja ka sot nga mamaja emri në babajte, se dhe kura një deti, se dhe një ti e bërgje, nuk i kërkoj e prindrit, ta një u bento ma betet e prindrit vetë, që nga 5 vjet e pteja, u bento, që nuk forë, që s'ku putë e matanat me neve, po kërkojnë prindrit që dhe ti e parti nuk i kërkoj as nënën, as baba, as motën, as vlasë kërkoj një. Zena Vje. Po me i zate të t'i shre muna dhe i gje. Baba ka për, baba ka qenë Luan. Në regull. Mama ka qenë Barime. Dy. Dhe bjemi dhe kje Karamani. Dhe ku të gjesh prindit e tuti, ku të gjesh ta prindit e tu, atër e unë, më falë zënja gazetari që pëthem zënja detë, atër unë da një gjyqe që do të eqë emrin ti, bje emrin edhe emrin e vasë, nuk e mere to që të mbajnë bje emrat e tona. U ti nga bera hasa ne, që 15 vjetë që e nga tua, 15 vjetë nuk e shguzua një kjo zemra, nuk e shguzua, për mba nga da se koqi, se Shenken, zoti më nëmë, po nuk arëmë. Zunja Lavdje, unë nuk dua të lëndohës, të lutëm. Në të qatë me mirë, ti është mi me gruatatin e pëmit e tu. Po këtë më shikosh, do t'i ndjerës atë rrëtë të të shuja. Shu do t'i ndjerë? Le qa fleta një ti atyja. Le qa fleta një atyja. Su da di zemrën dhenet. Zemrën e keqe nuk e kena mu, nuk e kete keqe. Po jë shtyrën atë tjene që u bere keqe me neve, me prindrit. Zënë Lavdje, nuk dua, unë nuk dua të... Ja pra prapo dita që dolëm në lafi im, që gjithmonë është mbajtu në përgoj familja ime, bashortja ime, edhe Marcel. Familja e bashortet ime. Marcel, Zënë Lavdje, të lutem që të sonë. Më falë, zonje, kërë shku, vjeri jo të ka 15 vjetë që e martuar ti me qupën, nuk ka ardhë një të krushku, ti bini një derës. Zënë Lavdje, mos të mërëjme me krushin, të lutem. Ti e përzure nga shpia, si do kontaktoj me ty një burë me finjë? A i ka du farë i shpintime se ti mua ka deru.
Ti e përzure nga shpia, kur të jemi në festimin në tere. Edhe tha, i tha festimin, ti a i të nga tha i më të dita. Marcel, zinja e dje, le t'i lëmë të konfliktet. Marcel, ajo të tha emrin e nënës dhe babajt. Luan quhet babaj biologjik, Mbarime quhet nëna biologjike dhe Karamani është mbi emri jot. Karamani? Po, Karamani. Karamani e ke, li tjeta ka. Po nga janë këta persona? Nuk e di unë jam, nga trekoj një sori në qenë se nga jeti. La dje. Po si, unë e di që kur birson një fëmi, këtë dhe nga kush është, kush nuk është. Ma, ma, nuk trekoj me nëse nga jeti. Ne nga trekoj, unë do, ma, ma, nuk e ka, ka pa ban, e që ka ban shu, e që ka ban shu. Ka i timeve. Po dhe që i këtë e sonë në gjokatën e lushës. La dje, të lutem që të sonë, unë e kuptoj që ti u lëndove. Se ti e ke rritur Marcelin. O dhe parë personi që nuk fleta shu djani im, një nën që e rriti, që e rrita ke gjakën e trupit i mi heli pof mua gjëra. Po i kam lënë zotin lartë me zonje, zotin i kam lënë. Të lutem, që të soni, Marcel, ti ke të drejtat e plota të gjesh nënën dhe babajnë të në biologi. Por aman, Marcel, kokën, kthej e sa erë mbrapa nga ata që të rritën, ata që të morën nga jetimorja dhe të bën burë. Është e lehtë të thuash një fjalë goje që babi u sol shumë, mami u sol kështu. E kam thënë, nuk jesh po shteti për familjen, çdo gjë që ka për familjen time. Unë nuk dua t'ju mbaj gjatë të dyve në këtë live, sepse shikoj që edhe nëna jote Lavdia është e lënduar, e mërzitur. Ajo hyri në këtë live me mua sepse është shprekur kur t'ka dëgjuar ty që ke treguar historinë dhe nuk është ndier mirë kur ke përmendur emrat e tyre. Unë dua t'i japësh një mesazh. Një mesazh pozitiv nëse ke, nëse nuk e ke, për mua mos e jep fare, për zonjën Lavdia. Nuk kam mesazh, ja di për faleminderit, vetëm ka që di të them Odeta që e falenderoj, nuk kam pasur domethënë probleme në anë të prindërve të mi, ja di për faleminderit që më rritën deri më ditën që kemi qenë bashkë. Mos marr vesh që kemi pasur edhe kemi akoma, për arsye se nuk e të drejtën çdo njeri nuk e gjen shumë e vështirë që ta gjesh të drejtën tënde. Un jam përkundrazi jam i dëshpëruar, këtu është 16 vjet që kur jam martuar, le ta themi, se kam 16 vjet martesë. Më kupton? E qartë. Kjo është që un jam i dëshpëruar. Edhe gjithmonë kujtohen emrat e njerëzve të bashortes time. Kur mua më përkrahën njerëzit e nusës time këtu e 16 vjet, më janë përgjigjur me tëra të mirat, edhe me lek, edhe me nuk më intereson që të më përgjigjet dikush me gjendje ekonomike. Mua më intereson, më kanë ngrohur. Më kanë mbajtur afër Odeta, për çdo gjë. Lavdia. Çka kanë ngrohur ti? Çka kanë ngrohur? Ta jamu që hëngre. Ti të shtrimë si lo. Lavdia. Përse me kam gullje për këto gjerat që nuk e gjithojnë? Po e shumë fleti, a shumë fleti që mua më ka vëti njës të mi, në grua. Ka kam vëti njës të mi, se e për të nga nga musë, ka përdo. Do të prasëm historinë një të stime? Sa e të të gjithë, nga me me, sa e të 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 të
Do të hape mund të një të një të lutem. Do të hape mund të një të një të shkime që të një që nga jube. Qa të kam vetë për kratin një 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 Edhe ai pa pasport dela në poshtë. Të lutem. Po mos i bëj të larmi edhe të grua se jo vi se kush jam. Ben çik stop që të flas de gazetaria që të flasim çik gjithë me radhë, jo të futemi gjithë në. Jo, jo, jo. Unë na, ka kisha flas me. Zonja Lavdia. Futemi në çik. Ke diçka për t'i thënë Marcelit? Unë dua t'i japësh mesazh. Nëse nevojë të flas edhe unë historinë e jetës time, po unë e di që po rezervoj dhe nuk po hapem siç duhet hapem. Po, ore, dialog. Një bëni, një bëni. Ba radhën, kur të vi radha jote të flasësh mba radhën. Kur të vi radha jote të flasësh më krafin gjithë bërë të gjojnë. Po të flasësh si më shumë, do të ngjete më shumë, po nuk po të ngjete, po t'i ka janë shumë a maja, eshën. Nuk po ndije. Po ti më këmgullë, vetëm që ti më këmgullë e ke hapin gjithmonë vetëm me njës të nusestime. Ku e ke problemin ti me njës të nusestime, unë që ditem. Ti duhet jesh krenare që njës të nusest të të bajnë djallin për më dorës. Aaaa, du të bajnë famën të tuare, du të bajnë famën të tuare, drejtë. Po shpasa të mija, më bajnë familjen mua, më qupë. Shpasa të mija, më bajnë familjen ti me murritë të mija. Po më bëjmë fëmijë krapë më bëjmë. Jo, jo. Në një shumë që unë jam për aktem që japë një përëtime për fëmijë e mi, për gjakën ti, unë në tjetër. Unë nuk në gjithë fëmijë të shkoni punoni, 10 vjetë fëmi. Të lute, Marcel, Marcel. A ku nga të 10 vjetë që gënjene, që gënjene, ora frus. Po të bërë 10 vjetë që gënjene. Po të rion të flas, po të rion të flas, dalin gënjeshtra gjitha. Atere, po të njështë në kiri një njështë, ku se unë po të tregojë të mamë kësaj zonjës, se po se nuk po të njëra si gje, unë i kam gjitha dhe fatë. Edhe nuk pe apojë mamaja, pse, se papi e djani i nuk më shpongë të uja, e nuk të njëra si gje. Marcel, të lutem, Marcel, zë një nga dje. Në bënd e mami për djani, po të shpongë të. Marcel, se tje ule në poshtë. Nuk të shpon, nuk të shpon, nuk të shpon fare, nuk të intereson fare. Marcel. E ke deklaruar edhe vetë tek motra jote, e ke deklaruar edhe vetë të motra jote që pa vdeku për mua Marcel Koci nuk më intereson ma. Dhe të që mere ti, e vore vesh për baban, e vore vesh për baban, që vdikë në gjatë. Dhe vore vesh për djali, pas në klete ka kaluar, edhe nuk i ka vetëm vete në për njerës, edhe i qanë në për njerës babaj, dhe thotë më më bërë djali. Djali e ka derë në shpis, o burë shkoj në shpis djali. Po djali nuk e ditere nanës? Po djali nuk e ditere nanës dhe babaj djali? Po nëna nuk e disa që 16 vjetë këtë fëmijë është i të shpëruar se nuk po i tregoj jetën në historinë e jetës ti? Që historinë të në nëna të? Nëna ka bërë mullë të ndonë, që ta qështë kur ka ardhur mua beti që unë e kam marrë vesh që kam qenë i birësuar, kam pritur shumë vite më vonë që të dine unë historinë time, motra dhe vëllezërit e mi. Ku e di unë se nëna ime rronte, nëna ime rronte edhe nga ajo që se dija unë kush isha, që ishe birësuar, nga ajo që nuk e dija unë, edhe mund këtë vdekur tash. Tash jemi në këto momente, edhe në këto momente të vdasim, mua mund të vdekur të babaj. Marcel, nuk dua asë në nërë papa, unë dua vetë motra dhe vlizrën që se kam. Ka ishtë dua vetë. Po të majë t'i vjeshtë ke që nana, për mua zotit të ndimoftë, një osha më parë, ta gjëzhe, nana nuk e ke, ta gjëzhe papa dhe motra dhe vlizrën, zotit o shtovë dashurin me njëzit e tu me gjakun tëndë. Marcel, Marcel dhe Lavdia. Njëri, një fëmi, që rrit nëna dhe babar, ti ke qatë për të kërkua babar, ati nuk ke qatë për të shqito babar. Më dëgjo, unë jam e vogël, jam në moshën e djali tëndë, më ke si vajzë e dashur Lavdia, edhe ty Marcel. Jam gjerë me bindë vjeqër. Ju japë një këshil, ullë një tonërat, harroni këto mërirat, Marcel, ajo gruaja aty është nëna jote, me plot gojën, nëna jote, ajo të rriti. Nën është ajo që të rritë, ju ajo që të sjellë në jetë.
Ndoshta prindërimi nuk ka një formulë, jo, më dëgjo, më dëgjo. Prindërimi nuk ka një formulë, 1 plus 1 bëjnë 2. Çdo njeri prindëron në formën e vet. Gabojnë të gjithë, edhe un jam prind dhe un gaboj me fëmijët e mi, por kjo nuk do të thotë që prindrit i flakim. Mendo më ndryshe, Marcel. Është nëna jote. Kur prindri flak fëmijën, si mund të veproj fëmija pastaj? Ajo nuk të ka flakur. Një Odeta, më fal. Ajo nuk të ka flakur. Një fëmijë që të ka punuar që në moshën 13-14 vjet, pa dokumentacion, pa dokumentacion. Marcel, në të fund të lepë të mbaroj apo ta mbyll fare telefonin. Do më lesë të mbaroj apo ta mbyll telefonin edhe të flas veçanti me Odetën pastaj. Marcel. Tregoni të vërtetë, tregoni të vërtetë. Marcel, ti më ke shpunuar në moshë të vogël, ke kontribuar për familjen, e pastaj, shumë mirë ke bërë. Shumë mirë ke bërë që ke kontribuar për familjen. Pak rëndësi ka. Pa krizisat e prindërve, ku janë për mua, Odeta? Por ajo ndoshta ka gabuar dhe e pranon dhe vetë që nuk të ka treguar të vërtetën. Ndoshta frika e një nëne që mos i largoheshe, të humbiste për gjithmonë. Kështu ndodh për herë në Shqipëri me nënat bishtuese. Kanë frikë të tregojnë të vërtetën. Nëse kur një fëmijë e rrit edhe në rregull, unë gënjej që kam punuar që i vogël për shembull, unë gënjej për shembull që kam punuar që i vogël. Ku janë sakrificat e prindërve të mi? Për mua, për jetën time. Marcel, të morën nga jeti muja dhe të rritën, të dhanë familje, ku janë, ato që kanë punuar ta, unë ku janë? Tyre, që të kanë qëtësune, të fijova, të bëra makinën, të bëra makinën, të fijova, të bëra dafën, të bëra gruat në Shqipëria, në Greqime, le, qa janë ato? Ato qa janë? Nuk janë le, qa janë, e ta? Ka punuar, ku punoj? Si, po tira. Në rregull, po kush punoi, donja? Kush punoi? I dashur Marcel, ajo gjithkohës po të thret djalë. Ti po e thret zonjë. Dhe ka një ndryshim shumë të madh këtu. Nuk më nxë goja Odeta që ti them edhe nën akoma. E beson, sa i dëshpëruar jam. Falemani më të bëj që të them unë ti o djalë, o të them Marcel. Se nuk më me të me të përshën djallë. Se, se mjë rëtë të gjitha. Kem besa dhe një për ke plot, mbesa, që të mos ke 4 mbesa, ke 4 mbesa që të bën specialistet të telefonit. S'ke nevoj për djallë. Të dojnë të mbetarë. Mirë, unë në dojnë dhjullë të dajvë, unë nuk duha që ta vazhdojmë të konfliktet të... Ti të bashkëpresat e ti, unë, ti bashkëpresat në njëzit e grua shtatë, unë bashkë në njëzit e mi. Sinqerisht më ambient keq që për çdo gjë që duash në kontakt do jemi. Do jemi në kontakt patjetër. Mua më vjen keq. Që nuk gjetëm një ndërmjetësim të lajt dhe... Për mua, fol që atë duash me ata prave. Uroj... Ka them direkt, nuk do atë ata prave. Mirë, unë uroj që të reflektoni, të dyja palët. Uroj që të reflektoni. Marcel. Të të mija arrita këtu ku jam sot. Tu ku jam sot të marrit një fërë të mija. Marcel, nëra që të rriti, ti të nërë në shka që të. Edhe mua do më rritën fëmijet, edhe mua do më rritën fëmijet, po unë nuk do t'i dua fëmijet për interes. Cilin i lek babës, nuk ka. O të ka batë për interesi, o të ka batë për interesi, o më bashkë fatën e mija dhe, gjado. Që bashkë për Lavdije dhe Marcel, mua më vjen shumë keq që nuk gjetët gjuhën e përbashkët të live dhe më vjen keq që nuk do flisni më me njëri tjetrin. Jo, më vjen shumë keq për këtë. Nuk bëhet më. Si që më vjen shumë keq që edhe ti Marcel undave në këtë lloj forme dhe ti zonja Lavdije të dash nga djalin në këtë lloj forme. Më vjen shumë keq që do ju humbas, do ju humbim në kontakt. Ne vini që ndana nëna se shitin nëna dhe baba. Ju uri poshtë. Mirë, unë nuk do ta vazhdoj me këtë live, është e kotë. Unë uroj që ju të reflektoni. Të reflektoni në të ditët në vijim dhe të gjeni gjuhën e përbashkët. Unë ta përfaqë me shumë edhe kam respekt. Ju përshëndes të dyve nga Tirana. Miropafshim dhe ta faleminderit, respekte. Miropafshim. Mirë, mua më erdhi keq që ky live u mbyll kështu. Nuk arrita do të bëja ndërmjetësuesen për të bashkuar nënën dhe djalin. Ata vendosën që mos kenë më kontakte me njëri tjetrin, por unë uroj dhe shpresoj që në ditët në vijim të dyja palët të reflektojnë dhe uroj që Marceli të gjejë nënën e tij biologjike. Ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të kësaj video. Mos harroni të jepni komentin dhe përshtypjen tuaj poshtë kësaj video, nëse dhe ju keni një denoncim, keni një histori për të bërë pjesë
e kësaj dëjtare, jeni live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069-99-55-698, ose të më shkruani dhe në faqet e mia në Instagram me emrin Odeta Dume Mandro, edhe në faqen time zyrtare në TikTok, po me të njëjtin emër, Odeta Dume Mandro, apo edhe në Facebook. Unë i lexoj të gjitha mesazhet dhe komentet tuaja. Ndërsa këtu lart tek fotoja mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëjni pjesë e kanalit tim në YouTube. Faleminderit.